sa po përfundova dëshmin time para prokurorit e dhomave të specializuara. Me vjen shumë mirë që për 4 ditë me radhë kisha mundësinë të jap sqarimet e mia për gjitha çështjet që ndërlidhen me aktivitetin tim gjatë periudhës së luftës dhe përpjekjet e mia për paqë, për stabilitet, për zhvillim dhe progres. Gjatë këtyre 4 ditëve, jo munduar të sqaroj dhe të jap informacione për rolin tim, për gjësit e mija gjatë luftës, gjatë për juhë që mbulën pra mandati i gjukatës speciale. Gjatë tërë kësaj për juhë, kam qeni shoqëruar nga ambasadori Prosper në cilësin e avokatit. Për kunder faktit se dëshmija ime ka zgjatur shumë, unë konsideroj se kemi patur seansa produktive. Tani mbetet prokurorit dhe gjykatësit që të vlerësojnë me pandshmëri dhe me mendje të hapur dëshmin time. Në rast se ata bëjnë një gjë të tillë në mënyrë profesionale, të pandshme dhe të ndershme, ata lehtë mund të vinë në përfundimin se unë nuk kam bërë asnjë lloj krimi apo shkelje të pretenduara. Në çdo rast, më lejoni të theksoj se lufta e jonë ka qenë e drejtë, sepse ka qenë luftë për liri. Pikrisht se ishte luftë e drejtë, ne kemi pasur mbështetjen e botës demokratike, Shteteve të Bashkuara të Amerikës, Bashkimit Evropian dhe të NATO-s. Rrugëtim ky që ka zgjatur i suksesshëm i përbashkët tash e 2 dekada dhe do të jetë i përjetshëm. Pikrisht përpjekjet për të rishkruar, e theksoj historinë, përpjekjet për të njohur luftën tonë të drejtë janë gjithashtu përpjekje për të njellosur intervenimin humanitar të NATO-s në Kosovë. Por e vërteta e jonë e dhimshme dhe krenare është e pastër si loti. Ndërsa, historinë tonë nuk do të mund të ndryshoj askush. Aja është e drejtë, është e pastër dhe jemi krenar. Ju faleminderit. President, për këto 4 ditë rallë zi sajnë intervistuar nga prokurori dhomat specializuara, a jeni pyetur mendoj për ato pretendime apo akuza që kam pasur të bëjnë me shtëpinë e verdhë, apo për trafikim organish, ashtu si që ka ndërtuar raportin edhe vetë senatori Dik Mardi, dhe mbi këtë bazë është themeluar dhe gjykata speciale? Unë sonte nuk i kam të drejten që të flasë lidhur me këto, për asnjë informacion lidhur me dëshmin time tashe 4 dit, mirë po lidhur me pyetjen tuaj që ju parashtruat, mund t'ju konfirmoj se deri me sot nuk jam pyetur për pretendime të tilla në asnjë rast. President, a ka pas të bëjnë këto intervistime edhe me pyetjet rreth periudhës së pas luftës? Eri theksoj edhe një herë, pretendimet e tilla nuk jenë parashtruar në adresën time. Për këtë periudhë. Faleminderit gjithashtu.